Përse bëhet fjalë në të? Këtu ndodhemi në sektorin e 7 të prodhimit naftës patos, zjarrës. Kjo është një grop ekologjike, ashtu quhet, duhet të themi se është jashtë kushteve teknike dhe mbi gjithë është pa një leje mjedisore. Para një viti neve e kemi denoncuar se kapëm derdhe këtu, derdhen rreth 320 tonë mbetje, do të thonë nga pastrimi i depove që u bë dhe derdhen këtu, ndërkohë kur gropa ishte pa një leje mjedisore. Ju drejtohet me një shkresë Arbetrolit, me një kërkesë për informacion, nuk na kthenin përgjigje, u detyrua nga komisioneri për informim, na kthyen përgjigje ku pranojnë që gropa është pa një leje mjedisore, edhe ndërkohë kemi aplikuar për një leje. Ma domendja dhe AKM-ja nuk mund t'japi një leje kur duke parë në të gjendje këtë grop. I bëjmë thirrje Arbetrolit të investojnë nëse se neve jemi të interesuar për grumbullimin e mbeteve. Të ndërhyjë, të investojnë, ta kthejnë në gjendje punët, marrin atë lejen edhe të vazhdojnë, nëse kështu nuk është e pamundur. Kur janë konstatuar dërdhet e fundit Para dhe çfarë dëmër sjellin ato? pesë ditësh na sinjalizuan, nuk i kapën flagrancën, na sinjalizuan që po derdhen, erdhën pa më gjendën këtu, njoftuam drejtorin e rajonit të mjedisit. Po bëmë dije se si është e vërteta. Ndërsa dëmet që pritet nga kjo grop dihet tani. Kjo është e pa izoluar. Membranat janë domethënë në nivelin e ujit, membranat rrethuese që nuk lejojnë depërtimin e fluidit të mbetjeve të naftës jashtë. Tani në verë dihet avo çfarë bën këtu, gjatë dimrit po ujrat depërtojnë, janë mbi nivelin e puseve që përdorin nëpër shtëpia, se ka shumë puse që përdoren në fshat. Dihet pasojat kush Prej janë. sa vitesh funksionon kjo grop? Kjo grop ka mbi 20 vjet. Mbi 20 vjet edhe çudia më e madhe është 20 vjet pa një leje mjedisore, është nuk e di. Tu më. Derdhjet kush i bën? Kompanitë private apo shtetërore? Jo, këtu Delta Petroli.